Mirë se erdhët në këndin e gatimit, jemi gati në kuzhinën tonë për të mësuar dhe për të gatuar dhe sigurisht për të shijuar recetat shishme. Ju përshëndesim të gjithëve, do të bëjmë sot një tavë me makarona furre, por me peshk tonë. Peshkun tonë, kemi zgjedhjen shumë lehtë, shkojmë edhe e blejmë në kuti, 250 gram, kemi 600 gram pure domate dhe domate në copa, gjithmonë në kuti. Kemi gjethe borziloku, kemi 100 gram djath që shkrin, djath kaçkavall. Kemi një kokër qep që unë kam vendosur me 2-3 lug vaj ulliri. I hedhim dhe hudrë. Dhe këtu do të bëjmë atë sukon, salcën, quheni si të dëshironi ju, salcë shqip, për të vendosur makaronat në furrë. Kemi vendosur këtu një tenxhere me ujë. Do të përdori makaronat divela pa tjetër, por fusilit, këto që janë si spirale. Minutazhi zjerës të tyre al dente është për 10 minuta. Ndërkohë, ne do t'i lëmë vetëm 5 minuta. Do t'i largojmë, për arsye se pjesa tjetër do të zbutet në përmjet salcës dhe do të vendoset në furrë. Në furrë, po. Pra, në furrë do t'i gatuaj me peshkon, me pure domate, me djath që shkrin, dhe borzilok. Dhe borzilok. Kemi pak kryp. Shumë të mirë borziloku. Pak kryp dhe për të mbushur. Kemi hedhur shumë uja. Do t'a heqim një qip. Do heqim qip ullit. Me qënë se t'a shoqërojmë me pure, me ton, peshk ton. Sa makarona du të hedhim? Sa gram? 500 gram. Komplet. Ok, gjithë pakon. Shumë mirë, zonja Jota. Ja, të shumë prit një minutë. Kërë gatuan makaronat merë 100 gram, 200 gram. Jo, kërë gatuan makaronat 320 gram, arron 80 gram për një person. Po, 320 për 4 persona. Do me thënë, me 2 pakot të tila, nëse unë do të bëja pasta, do të gatuaj 3 herë. Ok. Ja, me leverdi, do gja. Po, shumë me leverdi. Tani, me njëherë, këto do të fillojnë të valojnë. Dhe do t'i lëmë vetëm 5 minuta nga këj moment. Do t'i heqim pastaj dhe do t'i trazojmë së bashku me salcën. Pra qepën më pas salcën? Po, qepën, vajnë, qepën, hudrën. Hudrën, po. Dhe më pas salcën. Tani e lëmë salcën këtu për 2-3 minuta, sa të filloj të zjej dhe salca. Sigurisht, që s'ka shumë nevojë. Makaronat e llogarisim kohën në momentin që do të filloj të zjerja. Të zjej, në? 5 minuta. Po. Ja, me njëherë, salca filloj të zjej. E lëm pak salcën, me gjithë se salca në ndaqë në shishet, purej që kemi në këtu. Janë, po thuaj se gati. Po, gjysëm gati. Nuk është se ka nevojë shumë. Do të hedh një majluge fare pak sheqer. Ja. Do të hedhim këtu për pak minuta, sa të zjej dhe një qik salca. Do të hedhim peshkun tonë, e kemi kulluar, peshku ka që në vaj, si që shikoni nuk ka vaj absolutisht, e lash për një kohë të gjatë në sit. Sa nga ato kutit bën 250, 2 apo 1? Ka zakonisht 80 gramshe. 80 gramshe janë ato kutit. Duhen 3 kutit. 3 kutit, po. Ka dhe kutit pasaj që janë nga 120 gram, që 2 kutit bërgati... Se llogarisim për 4 persona? Po, për 4 persona, gjithmonë. Ma dje, a të pësi, si të kombinoj dhe me një salata, me nëjë gjë tjetër, ma merë mëndja që mund të hanë edhe më tepër se 4 persona. Ose mund të hanë 2 vakte. Bravo. Tani, makaronat filluan, këtu tek salca, e regulojmë qik salcën, me kryp dhe piper, pak kryp, piperin e zi. Ta luajmë tavën, ta luajmë me pak vaj? Jo, se sash të hedhë një qik, nëjse luajmë, s'ka problem, i trazojmë së bashku. Hedhim këtu, edhe peshkun tonë, e kemi thërmuar një qik me pirun, dhe i lëmë që të zjenjë së bashku. Do të hedhim dhe, si pas dëshirës, pak fare rigon. Dikush nuk e preferon dhe mund të mos t'ja hedhi. Është një recetë shumë e thjeshtë. Dhe rigonin.
Dhe të gjithë përbërësit që ne kishim në tryez, po thuaj se përfunduan. Kam betur vetëm djathi. Mjafton. Bërziloku që zonë edhe shumë në fund, besoj bërziloku. Po, në fund fare. Do të shtroj njërë makaronat, do të hedh pak salcë, do të hedh pak djath, që të lidhe me njëra tjetrën. Duhen edhe 3-4 minuta për makaronë, ndërko bëj një përmbledhje të menus në përbërësit, duke qënë se sa herë që ne i largojmë nga tryeza, duke të siguran visa si kanë shënuar, ose i harojmë përbërësit e recetave. Po gatuajmë sot makarona fure me peshk ton. Çka do të thot? Nëse makaronat i keni gatuar me ato salcat e zakonshme, është momenti që ta mësoni dhe diçka të re. Një kokër qep, 2 thelpin hudër, do ka urdisen me njëra tjetrën. Më pas, do të hedhim 600 gram salc domateje, krip piper i zi, krigon, 250 gram peshk ton, 500 gram makaronat të zjeni gjysmën e kohës të tyre, 100 gram djath kaçkavall i but, 3 lugë gjelle vaj ulliri dhe borzilok. Salca tashmë është gati dhe do ta shtrojmë në tavë. E kemi lyer pak me me pak salcë që mos jenë direkt makaronat. Do të vazhdoj me makaronat, kaluam 5 minuta. Jo, na duhen edhe 2 minuta kam për shtypi, që do hidhet, pa fillimisht do hidhet salcë. Hedhim shumë fare pak salcë. Do të hedhim një shtres makarona, do të hedhë përsëri një shtres nga salca që të depërtoj vetë. Do të hedhë pak djath, përsëri një shtres makarona, përsëri salcë, djath, dhe i qik borzilok, dhe në fund fare, hedhim dhe pak borzilok të freskët para se ta servirim. Është shumë e thjeshtë, nuk na merr kohë. Kohë më tepër do të marri vetëm pjekja që sigurisht do 20-25 minuta. Minutazhi i makaronave duhet të respektohet, për arsye se dhe nëse do ta lëmë kështu që mos të furnizohet makarona me pak ujë, atëherë do të na thahet, nuk mund ta përballoj salca, sa do të mbeten al dente më tepër se ç'duhet. Do të kaloj 5 minuta se zbën në ujë të valuar dhe 5 minuta tjetër pastaj sepse salca është e plotë, është e trash, e kombinuar me djathin, djathi e fikson më tepër, por vetëm nëpërmjet avujve e nxehtësisë makarona do të fillojë të zbutet dhe salca do të mbetet një çik që mos të thahet fare makarona. Shikoj, ne kemi edhe 2 minuta kohë derisa të plotësohet 5 minutësh i që ku ka filluar të zihen makaronat, bëjmë një shkëputje publicitare dhe jemi fiks gati për të shtruar shtresa dhe për të vendosur në furrë për të pjekur. Publicitet. Rikthehemi, kemi makaronat në tryezë, do të mbetemi për të na parë ju vetëm montimin e recetës. Po, i kemi gati, pra salca është e gatshme. Kemi hedhur qepën, hudrat, pak rigon, hodhëm puren, pra salcën e domates. E lam pak të zjente. Makarona do bimehen, sepse nuk kanë arritur janë zirë vetëm 5 minuta, unë e provova. Bravo, masën e zjerjes. Pra salcë, makarona, sërish do tjetë një tavë me shumë salcë. Shumë e shishme do tjetë. Me një aromë të mrekullueshme të peshkut. Edhe peshkun ton, sepse po e tregojmë dhe harova që ta përmendja, se është shumë e rëndësishme dhe ka marrë dhe titullin receta, makarona fure me peshk ton, me salcë domateje, me borzilok, me hudra, me qep dhe me djath kaçkavall të but. Djath që shkrin. Do të ketë një funksion tjetër pastaj dhe të lidh përbërësit. Po pa tjetër, i fikson. Të tavë përfundon në fu. Shiko, mirë ishte që këto tava në shpi, anvisat, të kemë këshu tava balte me porcionet veçanta. Bëta të aqeshishme, sepse nuk pritet, nuk direkt se cili nga ju, i vendos një pjatë poshtë dhe një picet, dhe ha direkt në pjatë në tasin e vetë. Është shumë këndshëm që të serviret ashtu. Po në munges, pa tjetër, ne po e bëjmë si në kushtet e shtëpisë për masën gjithmonë, ne gatujmë për ata që edhe nuk i kanë, se unë tasat të gjithë i keni parë ju që i kemi ato tasat e kuqe me doreza. Po. Ja. Dhe po thuaj se e përfunduam për ta vendosur në furrë, po këto recetat e tjera që ke këtu në tryezën e vetës, se shoh përbërës, për shembull
Po. Do të bëjmë ta trova se kur do na bëje qofte, po që ja. Nga ajo receta që të shputon ty kur. Po, po, po. Kur sikrisht kështu. Atë spinaqin mund ta zvendcoj me të gjitha llojet e perimeve që janë në treg. Duke filluar me pataten, me preshin, me çfarë të dëshironi ju. Është një omlet, omlet. Kështu që mëngjes ose për darë, po ndonjëherë edhe për drekë. Për dy persona, aty është për mua dhe për ty. Po. Tu e për dy persona. Po. Pra i bie për dy persona i bie dy kokravez për secilin. Po, sepse do të jetë në formën e një omlete. Dhe do të trazosh me spinaqin, shof me djathë dhe me pomodorini. Po. Arë muskat, ka në tryes, sigurisht me qëtë është dhe spinaqi, dhe pak qumësh, të? Për këtë recetë është dhe shumë pak qumësh, që ta hedhim ke veza. Për ta hedhim ke veza. Në rahim ato. Këto vezë duhen rrahur. Po, duhen rrahur. Ne o ta nisim që tani këto, apo e nisim tani? Qik më vonë, po mund ta vëmë punën për para. Nuk e rrahur vezët, për shembull. Nuk e i përzier me njëra tjetër. Pra, të mësojmë një omlet kombinuar me perime. Sot e kemi me spinaqin, por ndërkohë perime ka plot në treg, si pas preferencave. Po kam përshtypjen se spinaqi i shkon shumë. Shumë. Në është trajtën e, sepse i jep një val, shtryf mirë, largon ato pjesën e... Do ta themi në radhën e punës, po, mund ta vendosni edhe direkt, por suksesi që është i garantuar, unë kam vendosur, ndonjëra nga ju mund të përdori dhe spinaq të frigoriferit, por unë për sa kohë është spinaqi në treg, gjithmonë marr spinaq të freskët. Tava është gati, shofo. Po, kësaj tavës ne mund t'i grim çfarë të dëshironi ju, po këtu ke 100 gram shi djath është mjaftueshëm. Ha? Mund s'keni djath të but, ka çkavall, mund të merrni parmexhan, çfarë të dëshironi ju. E vendosim në furrën temperaturën 200 gradë për 20-25 minuta dhe gjithçka është gati. Sigurisht do t'i hedhim burzilla. Sepse po, kur ta servirim, sepse këtu gjithçka është gjysmë e gatshme. Po. Nuk do të startojmë me minutazhin në furrë duke llogaritur aq sa duhet për produkte që nuk janë gatuar. Ato makaronat e kaluan nga 10 minuta 5, salca është pothuajse tre çereke përgatitur. Peshku ton është i përgatitur, madje mund të konsumohet ashtu siç ishte. Sigurisht. Dhe djathi vetëm sa të shkri dhe të lidhi përbërësit e tjerë. Kaq. Prezantojmë përbërësit e recetës. Tani, meqen se tani këto bëhen shumë shpejt. Shumë shpejt bëhen. Dhe ne nuk kemi aq kohë edhe për ta dhënë, meqen se jo, edhe shpejt, po dhe unë mendova do t'i bëjmë direkt të gjitha. I themi edhe përbërësit e recetës së sallatës. Do të mendova të sillni një sallatë frutash me kombinimin dard, sheg, lëng limoni patjetër për të mos na u oksiduar dardha, do ta presim dardhën në këto momente. Dy lug, një lug sheqer kaf, varet se sa e ëmbël është dardha. Shumë fare pak, mund këtë lugën mund ta bëjmë dhe lug çaji. Këtu i kemi lug gjelle. Kemi një dy lug bajame, që mund të konsumojmë bajamet sa më shumë. Do çik nanë xhik të freskët dhe kanellë. Do të trazojmë në këtë tasin. M'fal, arë muskat. Arë muskat, me që erdhi rasti, po, është një erëz patjetër që jep përveç aromës jep dhe shije, që mund ta përdorim edhe në ëmbëlsira. Edhe në ëmbëlsira mund ta përdorim edhe në pije, mund ta përdorim edhe në gjell të kripë. Okay. Mirë, këto të dy receta do t'i gatuajmë në pjesën e dytë. Pas pak, pas pleshit informativ, në takojmë sërish për t'i përgatitur, për t'i shijuar, pse jo dhe për t'a shijuar e tavën e makaronave me tom peshku. Mirë se erdhët të gjithë në pjesën e dytë të këndit të gatimit. Pjesën më të madhe të punës sigurisht që ne e përgatisim gjatë shkëputjes, gjatë pushimit, në mënyrë që të sillim tek anvisat direkt recetën, ëh, këto që tani anvisat, anvisat e dinë se si pritet domatja. Po. Që ti mësoj un, do thon pa harxhon minutazhin kot. Kështu që mirë ke, që e bëj këtë sqarim. Direkt në temë tani. Do të bëjmë ato omletën që bën shaka Miki me mua me perime. Që ta hani një omlet të thatë, ju duket sikur s'keni ngrënë asgjë. Vendosni një perim në vend të spinaqit, çfarë preferencash keni ju dhe çfarë do të hani. Madje ju duket si një vakt më vete, unë kështu e zvendcoj. A di që shkoj në shtëpi, e thash dhe dje, ha? Po, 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 është e vërtetë. Që nuk sepse... kam ndosht që ndonjëherë edhe omega 3-shin nga vezët, proteinat. Po, po. Edhe perimet, edhe ke plotësuar një vakt, si të thuash, dhe ndihesh dhe ngopur.
procesin e spinacit, tham, nëse do tjetë spinaci frigoriferi, ju teket për këto omlet në një stin ku nuk është spinaci freskët, atëhere do të merni spinacin e 1-2-3 kutia, mjaftojnë, do të hidhni duke e vendosur pak ujtë ngrot, merë një val shkrin, e derdhat ujë, dhe pastaj vazhdojnë procedurën, kështu si do të vazhdojnë tani. Do të hedhë këtu pak vaj ulliri. Varet, për 2 persona, 2 lugë do të mjaftoshin. Të lutem, Niki. Vaj në ulliri. Po, 2 lugë vaj ulliri. Jo shumë, ja 1, ja 2. Dhe me njëherë do të hedhë spinacin. Kush dëshëron, mund të hedhë këtu dhe i qik hudhër. Kush nuk dëshëron, mund mos ja hedhë. E hapë spinaci, dhe spinaci, në basi ka kaluar 1 minut, 2 minut anë ujtë valuar, s'ka nevoj fare për gatimë. Me njëherë, do të hedhë domatet. Domatet qërshi të prera në gjysëm. Nëse jam shumë të mëdha, mund t'i presim në 1/4. Këtu kemi 4 kokra vezë. Do të hedhë fare pak qumësh, pak. 50 ml është një filxhan kafeje, po mund t'hidhni dhe më pak. Pak piper të zi, pak krip, për arsye se kam dhe djathin, dhe pak arë moskat. I rrah vezët, dhe do t'kem kujdes këtu, do t'a ullë temperaturën, në temperaturë mesatare. Ja. Tani do t'i mbuloj këto, perime, me vezën. Me temperaturë të ullët, jo shumë të lartë, sepse veza do të piqet nga poshtë dhe sipër do të mbetet e papjekur. Në këtë moment do të hedh djathin, ma e për të lutem çikët. Dhe do t'i vendos kapakun në një temperaturë të ullët, me kapak veza do të mpikset shumë kollaj, që është puna mos të atrazojmë fare. Ja. I vendosim kapakun dhe avujt përplasim në kapak dhe do të mpiksim vezën gradualishtë. Temperatura e kam ullur pothuajse në mesatare. E lëmë kështu për e shohim e kontrollojmë maksimumi për 7-8 minuta, ja 10. Në varet se keni ullur ju sobë dhe gjithçka është në rregull për ta konsumuar. Okej, pra kjo ishte një omlet e thjeshtë me spinaq, me domate e qershi. Omlet tani unë vezët ai baj kam në frigorifer dhe me thënë të drejtën që kur më kanë thënë që vezët bën mirë dhe për diabetin, ti konsumosh në mëngjes një vezë të zjerë. Unë zakonisht nuk e zej shumë, e zej vetëm 6 minuta, jo duke vendosur me ujtë ftohtë, po në momentin që valon ujë, hedh pa krip me një lugë, e lë dhe lugën që mos më plaset ajo lëvozhga e vezës, po, e lë vetëm 6 minuta, e heq dhe ajo vezë është surbull të merë më qafë. Që kur më thanë që lufton dhe diabetin kjo lloj procesi, unë nuk i ndajmë vezëve a i da. Bukur, omlet me spinaq, domate e qershi, po i bëj një përmbledhje duke lexuar dhe me zë, një tufë vogël spinaq, 100 gram domate e qershi, 4 kokra vezë, 50 ml qumësht, krip, piper i zi, arë moskat, 50 gram djath i bardh dhe 2 lugë gjelle vaj ulliri. Mund ta konsideroni si një recetë shumë të thjeshtë dhe të shpejtë, kur nuk keni kohë të gatuani, apo kur ju teket do njërë si zonja Vjollca për ta konsumuar këshu vezën me perime? Po, shumë. Tani, kam qëruar dardhën, por nuk përjashtohet mundësia që mund ta konsumojmë nëse lëkura e dardhës është e ollë, mund ta konsumojmë dhe me lëkur. Në varet se dëshëroni ju, unë e qërova. Sjellim përbërësit pra të salatës tani në tryez, dardha, shega, të qëruar. Sot kemi ndjekur edhe procedurën nëse si mund të qëruat kollaj shega. Dy lugë, këto lugët e sheqerit i bëni si pas shijes tuaj. Mund tjetë lugë gjele, jo shumë të mbushura, ose lugë qaj, sheqer kaf. E eqim këtë që të tjente ekspozuar e të ashoj mirë. Këtu do të hedhim kanel të kësheqeri,
Heqim piperin e zi. Pra tek sheqeri jo dhe kanelën. Tek sheqeri kanelën. Do të hedh pak arë muskat. Për ambisat që nuk në kanë dikun pjesën e parë, kemi thënë që arë jo muskat... Është një erës të ëmblat, që të kripurat. Në çdo recetë që ne do ta përdorim, nuk ka vetëm rolin e aromës, po ka edhe rolin e shijes. Nëse ne do ta teprojmë, do të hedhim çik më shumë, atëherë do ta hidhrojmë. Kemi dhe shegët që janë të mrekullueshme për organizmin. Kemi lëngun e një gjysmë limoni. Kemi varet sa do të bëni ju, nëse do të bëjmë shumë dardha, një kile dardha, pa tjetër që do të hedhim një limon të plot. E trazojmë. Këtu pra kemi kanel, sheqer, kaf, kemi dhe pak arë muskat. Kemi dhe dy lugë gjele nga pjesa e bajameve. Të prira në feta. Në feta. Të holla. Marim dy lugë tani. I trazojmë dhe lagështira që ka këtu tasi me limon, do ta bëj që kanela të ngjitet tek dardhat. Dhe jep një shije të mrekullueshme. Nuk dua që ti vendos dhe shegët këtu, për arsye se dua që kokra e shegës të më shkëlqej. Dhe është një sallat, por dardha do të jetë e pjekur, jo e papjekur. E vendosim, i hedh, unë apo i hedh gjysmat këtu. Dhe gjysmat po i hedh nga sipër. Ja. I hedh në një pjatë. Dhe shumë e bukur edhe në ngjyra edhe në shije, besoj do të jetë shumë e këndshme. Kështu mendoj dhe unë. Që është shumë e shijshme, është shumë e këndshme. Hedhim edhe dardh, e më falni, bajamet. Shumë e ëmbla shumë. Si të thash unë të kur e preve dardha, këto më falë. Si të thash kur do t'i presim? Asmi në gojë. Dhe në fakt e respektova. Dhe ndërkohë po provoja një për vete, ja. Kjo është receta e... Njemi të gjithë si staf me ne. Salatës frutave, tuk e vendosur sipër edhe pak në në gjikë këshu të coptuar në në gjikun. Mirë, bëjmë një shkëputje të shkurë të zënja vjotësa. Kemi ende për të serviru receta. Ja. Kemi omletën, kemi... Koha është e mjaftushme. Si përë si petë, si blumë. Si që shikoni, ha? Duket... Po ta lëm edhe pak fare. Pak, se është edhe pak e butë, po e lëm edhe pak. Për të falenderuar bashkëpunëtorët tanë, shkëputemi shumë shkurë. Do të rikëthemi për sëri për të serviru dy recetat e tjera. Shqyrë që u futëm në transmitim, se s'po në alë zonja vjotë ta provojmë tavën, që është bërë shumë e shishme. Se doj që ta servirë, ta sjellë në pjatë, makarona fure me peshk tonë, janë bërë fantastike. Ho dhe i qikësi shumë. Janë bërë shumë të mira. Po. Në masën e tyre, në masën e duhur të gjitha, dhe jam e sigur që kur ta provoni, do ta gatuani shumë shpesh. Tani që mos ftohet veza, ne e lëmë këtu dhe ja, veza vetëm me kapak, pa e këthyër fare, gjithmonë i vendosim kapakun, në aqë minuta sa ju thamë, në temperaturë shumë të ullët dhe është perfekt. Këshu lirë e se është e nxehtë, mos e hedhim fare në, ma dhjem në një në ndotë që edhe këshu e konsumojmë në, si që i kemi bërë në tiganë. Po, kur i kemi në tiganë më të vegjil, po pa tjetër, pse jo? Jo, kështu është vetëm pak buk, një fet buk dhe nuk ka shumë yndyrë dhe është shkëlqyshëm. Pra një omlet me vezë. Dhe desha të them që më falni ki, vazhdo. Jo, katër kokra vezë, është përbërësit vetëm po i lexoja. Me secilën prej të dyjave këtyre recetave, sallata e frutave shkon. Mund të kemi vetëm këto të dyja, pak të, ama mund të kemi dhe këto të dyja, pak të dhe jemi në rregull. Shumë bukur. Dhe ju bëftë mirë. Këto ishin recetat për sot. Provova, ja do të ndjekim edhe kostot, do në nxjerrë regjia në ekran, por këto makarona divela, këto fusili, këto spiralet, mund të bëjnë ato penet për shumë, fjela vena, po këto e kanë të përcaktuar që, se mua këto më shiojnë, me thëmë drejtë, sigurisht, nëse në ndodhë që... Po, bëjnë edhe penet, bëjnë të gjitha makaronat që kanë hapsira, si që kanë fusilit, që hynë salsat e këto pjesët spirale, dhe nuk e nevoj fare, ja salës nuk ka tepruar që sa salës i hoda unë. Por është e dukshme që makarona është zjerë me atë minutash që thamë dhe në të gjitha këto vjaskat
janë mbushur plot me salc. Janë shumë të shijshme. Po. Tani njihemi për secilën recetë, njihemi me koston. E servirur në këtë mënyrë, në mënyrë që ti kujtojmë anvisave pak a shumë, se sa omleta është këtë qmimi? Po, omleta. 150 lek, oke, okay, shumë bukur. Po. Me pak spinaq, me domate qërshin, nga pak. Nga 5 kokra ti... domate, pa. Një tufe vogël spinaq që mund të ablesh. Për t'ja kujtuar më te për anvisave, pa. Që vezën jo vetëm këshu, të skuqur ose po, dhe për dy porcione. Me sy, në basi që qike do hash buk prap. Po pra, prandaj tash, kurse këtu marrim edhe perimet në vend të djathtit mund të përdorni edhe gjizën, ë? Edhe gjizën, nuk ka fare problem. Po, dakor. Makaronat në furrë me peshkton. Kjo është receta, ndërkohë përfitoni dhe për të shënuar përbërësit, për 4 persona, kjo është një recetë që nëna ka kushtuar 680 lek. Sepse kushton peshkut ton. Po sigurisht, do marrësh edhe do marrësh një kuti, do marrësh 2-3 varet nga tava dhe nga numri anëtarëve në familje, por ju siguroj që është shumë e shijshme. Edhe sallata, sallata që vjen ndryshe sot nga zonja Vjollca, një kombinim i dardhës, i sheqerit kaf, kanell, sheg, kokra shege, bajame të prera në feta, jo të krypura, dhe nene xhik, ëh? Nene xhik, që është përkatëm çik në fund. Për 4 persona 300 lek. Po. Dardhën që kemi në shtëpi, një sheg, ndonjëherë dardhat na fillojnë na zbuten. Na zbuten dhe përtojmë ti ham. Po bëjmë një sallatë ashtu dhe është një vaz shumë i mirë. Marrë dardha, shkon shumë mirë, kemi thënë herë tjetër, edhe me djath. Shkon. Na shkon shumë. Sidomos me djath gorgonzola. Po. Edhe me një çikarra. Dhe mos hasgjë pastaj. Dhe është një mëngjes shumë i mirë ai. Këto ishin të treja recetat, më tepër ide për të sjellë në vëmendje anvisave apo zonjave të shtëpisë, pse jo? Kur janë ndonjëherë në atë dilemën e tyre që çfarë të sjellë ndonjë gjë tjetër, ndonjë gjë të veçantë, ja mund ta kombinojnë në këtë mënyrë tryezën dhe mund të sjellin këto ngjyra. Ndërkohë, gjithsesi, nëse sot nuk arritët ta merrni recetën, mund të klikoni në balkanweb.com. Ja të gjitha recetat e zonjës Vjollca hidhen aty me gramaturën përkatëse dhe me shpjegimin. Po. Lexuar, si të thuash, një recetë e lexuar. Desha të them diçka, nëse nuk kemi domate qërshi, anvisat e rregullojnë këtë punë, janë inteligjente. 2-3 feta domate, domate zakonisht. Po, do t'i heqim atë lëngun apo? Shiko, ka shumë mënyra, ka shumë mënyra. Unë për shembull kur i bëj sy, e marrë shtryt domaten ose e gri shumë në rende me pak vaj, kur nuk kam këto perimet e tjera, dhe vendos vajin, hedh vezën, sa veza fillon të mpikset, hedh atë lëngun e domates dhe ta ngjyesh pastaj me një çik djath. Ti zonja Vjollca gjithë ditën për ushqimet mendon. Po, sepse faktikisht ushqimi është një nga dashuritë e mia. Ska si të jetë ndryshe në fakt, se reflekton dhe këtu. Mirë, ne ju falenderojmë, kjo ishte hapësira e gatimit, shpresoj që t'ju kemi arrur në ndim. E kemi hallin e anvisave të reja më tepër, kështu mendon zonja Vjollca, por edhe këto anvisat e tjera me eksperiencë, ndonjëherë faleminderit. Vetëm ajo tradita 4-5 lloje gjellësh, më kupton dhe nuk eksperimentojnë, nuk guxojnë. Ë? Kjo është mënyra. Shikoj, ka pasur raste që un kam eksperimentuar dhe kanë dalë shumë të mira recetat. Edhe nuk më kanë dalë të mira ndonjëherë. Nuk të kanë dalë. Nuk i kam përsëritur. Nuk kanë dalë të gjitha shumë të dëshishme, se po sepse këto që vin këtu janë testuar. Testuara më përpara, po, është e vërtet. Ne do të shkëputemi tani në pjesën tjetër, do të takohemi bashk, është pjesa e tretë, unë e përmenda edhe në fillim, do të flasim për nënat e reja, po jo nënat e reja që kanë një fëmijë ose janë provojmë mësi për herë të parë, por nënat që kanë fëmijë parashkollor, 0-5 vjeç, çfarë sfidash kanë, me çfarë përballen ato, si ti ndihmojmë, si ti këshillojmë, disa këshilla inkurajuese, do ishte mirë të na dëgjonit. Është një emision për nënat kryesisht. Takohemi me këshillat pas pak. Ndërkohë, japim një material zonja Vjollca, ne gjithmonë i vendosim perimet frutat në frigorifer, por si ti mbajmë dhe ato frutat e ngrirjes, fjala vjen. Si ti përdorim pasi i heqim nga ngrirja, si ti ngrim ose disa mënyra të tilla shumë praktike që vin pikërisht për frutat në frigorifer. E kemi nisur sot me frutat dhe me frutat do ta përfundojmë edhe këndin e gatimit. Ne takohemi pas pak sërish. Mirupafsh. Kur është fjala për ruajtjen e ushqimit, ka shpesh edhe këshilla kontradiktore. Disa prej nesh mendojnë se çdo gjë automatikisht duke u ruajtur në frigorifer mund të mbahet e freskët. Tashmë kemi dëgjuar se ushqimi i ngrirë është në fakt i shëndetshëm, por që t'i ruajmë të gjitha cilësitë e nevojshme, duhet bërë në mënyrë të drejtë. Ruajtja garanton shumë llojshmërinë e ushqimeve dhe në dimër, konsumimin e frutave dhe perimeve që janë rritur në zonën ku jetojmë, edhe janë vjel më njëherë pas pjekjes. Në sezonin e tyre,
boronicat kushtojnë më pak se në dimër, kur dy fishohet dhe çmimi i tyre. Nëse frutat vilen ose blien të pjekura dhe pastaj përpunohen dhe ngrihen, brënda 28 orve pas vjeljes, ato nuk do t'a humbasin vlerën e tyre ushqyese dhe ju mund t'i hani ato gjatë muajve të vjeshtës dhe dimrit. Nëse dëshironi që frutat t'i ruani të freskta, respektoni rregullat e mposhme dhe shijoni frutat të shëndetshme. Si t'i ngrini frutat e freskta sezonale në mënyrën e duhur. Lani dhe pastroni frutat në ujë të ftohtë apo të vakët, ashtu sikurse po t'i hanit ato më njëherë. Duhet të qërohen mollët, dardhat, pjeprat dhe pjeshkët, ndërsa kumbullat sipas dëshirës. Hiqni farat nga frutat, shkulni bishtin dhe i prini ato në copa të vogla. Frutat më të vogla si manafera dhe rushi mund të mos coptohen. Në një pjatë të cekët, vendosni frutat në një shtresë të vetme që të mos e mbulojnë njëra tjetrën apo të ndrydhen. Vendoseni ato në frigorifer dhe lëreni të qëndrojë për disa orë. Pasi frutat të ngurcohen, vendoseni ato në qese plastike të ndarë në porcione. Kështu, mund të shkrini sipas dëshirës. Mundohuni sa më shumë të nxirrni ajrin nga qesja pasi ta mbyllni atë dhe ta vendosni në frigorifer. Por bëni kujdes që frutat e buta, siç janë dresat, mjedrat dhe manaferat të mos ndrydhen. Edhe pse frutat e ngrira janë të shëndetshme, mos mendoni që cilësia e tyre do të zgjasë përgjithmonë me ruajtjen e tyre në frigorifer. Përkundrazi, ashtu si kundër mishi, frutat e ngrira e kanë një afat. Sa mund të qëndrojnë frutat të ngrira? Deri në 12 muaj qëndrojnë mollët, luleshtrydhet, fiqt, kumbullat dhe rushi. Deri në 10 muaj qëndrojnë manaferat, agrumet, kungulli, kungulli i njom. Çfarë mund të ngrihet tjetër? Pjepri. Pjepri duhet të qërohet dhe të pritet në kube. Hidhni sheqer dhe kështu mund të ngrihet. Pas shkrirjes, shtoni pak lëng limoni dhe rum. Pjeshkët dhe nektarinat. Frutat paksa të forta duhen qëruar dhe prerë në feta. Hidhni sheqer dhe lërini të ngrinë. Të butat ngrihen pa sheqer. Salat frutash. Lani mirë frutat e malit dhe hidhuni sheqer apo shurup. Kështu mund të ngrihen. Kur t'i shkrini, spërkatini me lëng limoni.